Il y a du jeu pour des centaines de millions de personnes et il y a des enjeux pour certaines personnes. Donc il y a des enjeux économiques pour un minimum de personnes, il y a des enjeux politiques. Është një ndeshje futbolli për miliona njerëz dhe një rezultat që do merret nga vetëm një skuadër. Kështu që janë në mes edhe interesa ekonomike të disa personave dhe në lojë hyn edhe politika. Futbolli është bërë kaq shumë popullor që është mbushur plot edhe me mesazhe politike. Unë jam në kontakt me 54 federata europiane dhe njoh rëndësinë e futbollit në shumë shtete. Por ajo që ndodhi në ndeshjen Serbi-Shqipëri është një tur. Natyrisht që do të marrim masa ndëshkuese. Jemi në pritje të relacionit të gjyqtarit dhe delegatit dhe të zyrtarëve të tjerë të sigurisë që janë dërguar për atë ndeshje me rrezik të lartë dhe më pas do presim vendimin e Komisionit të Disiplinës që të marrë një vendim përfundimtar. Komisioni i Disiplinës është i pavarur dhe do të marrë vendim i pandikuar nga faktor anësor.